Mít thì đang giờ nó sau đó đang lên mình nhớ piece theater, nhớ text poetic, nó piece này lên gì mít, nhớ tít đã cao là Corby, escrito un gar Martin Samai. Juk të poezi si gjithmonë do të lexoni me kujdes dhe me intonacionin e tur. Desire, të flisni për jetën dhe veprën e Martin Samaj, të përgjigjeni pyetjeve rreth të kuptuarit, të interpretoni figurat dhe ndjesitë e poetit në veprën e tij. Të analizoni gjuhën e poetit dhe të vlerësoni veprën e Samajt. Ndalemi tek autori, te jeta dhe vepra e tij, siç e tham, edhe te rezultatet e të nxënit. Martin Samaj lindi në Temal të Tukajgjinit më 21 korrik të vitit 1925. Vdiq më 12 mars të vitit 1992 në Muni. Ishte shkrimtar dhe albanolog, një figurë e madhe e letrave dhe pedagogjisë shqipe. Në Rom doktorohet dhe drejton revistën Shejsa si kryer redaktor në kujdesjen Ernest Kolishit. Në vitin 1961 vendoset në Muni të Gjermanisë ku bëhet profesor i studimeve albanologjike. Në Mini, a i ligjëron letërsinë shqiptare deri në vdekje. Është përfshirë thuese në të gjitha antologjitë dhe veprat ku flitet për shkrimtarët shqiptarë. Disa prej veprave, titujt të veprave të tij janë një fyll ndërmale, Diella, lirika mes dy motiveve, kënga e vërinit, legjenda, poezi, njeriu me vete dhe me të tjerët, rrath, karpa e të tjerë. Shpjegim fjalës që do të lexoni poezinë dhe do të ndaleni tek këto fjalë: shkrep, shkëmb në maj, një maj të mbret, shkëmbi thepisur, maj shkëmbore e çveshur, shkrepëra. E ureunt mos me i lëshuar në za, ruhej që të më lëshon të zëpra, mos të dë gjohej, ullive, hien e ullinve, gazullim, gazëllim, hare, lumëturi. Kur lexojmë poezinë, shohim që poezia ka një simbolik të fuqishme. Simboli e kemi përmendur dhe herë tjetër që simboli. Simboli është përdorimi i një figure me domethënie të veçantë. Për shembull, pëllumbi simbolizon paqen, dafina nderimin, flamuri adeun e të tjerë. Kemi thënë dhe lepuri frikën e dhelpra dinakrin. Kemi folur për simbolin dhe herë të tjera. Në qendër të poezisë është jeta e korbit. Në një ditë të vetme, poeti nisur nga domethënia biblike e korbit, që mendohet në fillim ka qenë pëllumb që simbolizon të mirësin, paqen, butësin dhe lumturin, por për shkak të një mëkati që kishte kryer, atë e kishte kthyer në korb, ku duhet të ishte gjithmonë i zi në pamje, por dhe në shpirt, duke lajmëruar të keqen me një zë të tjerë. Ai vjen këtu, ku jetojnë pëllumbat, nga vendet të largëta, nga shkrepat dhe përpiqet i bashkojt pëllumbave, por dalon mes tyre nga ngjyra e zezë që ka. Ata jetojnë të lumtur me njëri tjetër, ndërsa korbi është i vetmuar dhe nuk mund të ndjek vallën e tyre. Vendi ku janë pëllumbat është i butë, i gëzueshëm, i paqtë, në njën e ullive, që pra ulliri, ju e dini që edhe ai ka domethënien e tij. Ëndrrojnë që një ditë vetme të bëhet si pëllumbat pra korbi. Ndaj autori e titullon poezin Një ditë ka dhe korbi. A i gjatë gjithë ditës lakmoj folet e tyre dhe ju tuk se që një pëllumb, për mes kësa autori do të japi den që lufta për mbjetes do të jetë gjithmon lufta midis të mirës dhe të keqes, ku duhet të triumfoj më e mira. Një ditë tjetër, një ide tjetër më falë që mund të shfshehet pas të titullit mund të jetë se çdo njeri dhe çdo i keqe në thelb mund të ketë dhe diçka të mirë. Pra, mund të themi ndonjëherë që nga e keqja na vjen edhe e mira, nga një e keqe, pra e vogël. Çfarë thuhet përmes vargut të parë, të dytë, të tretë? Që një korp, një qenie, jo e mirë vjen në një vend të bukur të qetë, paqësor, ku jetojnë në harmoni me njëri tjetrin, pëllumbat. Po në 3-4 vargjet e tjera, autor tregon korbi, trembet që të më, që të i trembet që nuk mund të bëhet dot pjesë e pëllumbave, e sheh veten larg këtyre, pra gëzimit, fluturimit, jo vetëm dhe ngjyrës, por dhe vetmin dhe atë që ai përfaqëson. Po në 2 vargjet e fundit, që çdo e keqe në vetvete ka dhe diçka të mirë, shembulli mund të jetet përmes njerëzve. Pika 4, ngjyra e bardhë e pëllumbave e zeza e korbit.
tinguj, zhurma e flatrave gjatë flaturimit të plumbit në harmoni dhe kra kra kra, zhurma pra që kryonte korbi. Gjua dhe pasuria e saj, huli, ishuemun, za, gazullim e të tjerë, pra, që janë fjalë që janë pasuri, në leksikun gjuhësor. Pika 6. Mund të jepen antiteza e bardhë e zezë, korbi, pëllumbat, shkrepa dhe i butë, pra shkrepa e dhe pisur. Detyrë, punë e pavarur, bëni një prozë poetike duke u mbështetur tek poezia e Martin Camajt. Këtë keni, prozën poetike kemi punuar dhe herë tjetër, pra do bëni një poezi, por në mënyrë jo të rregullt, në vargje që quhet ndryshe prozë poetike. Të shkurtër mund të bëni një për dimrin, për pranverën, për një kafshë tuaj të preferuar e të tjerë. Faleminderit dhe punë të mbarë.